Amerikane janë dhënë edhe vlerësimet statistikore për popullsinë e Shqipërisë. Por edhe Zaloshja ka bërë sondazhet e tij për sa i përket popullsisë, por edhe Instati që pritet i publikoj në muajin qershor. Për këto dhe për zhvillimet politike kam Zaloshjen në lidhje të drejtë për drejtë. Zaloshja, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, Zaloshja, unë lexova në fakt një shkrim tuajin për sa i përket edhe të dhënave nga faqja statistikore në internet e CIA-s amerikane. Si grumbullon CIA amerikane të dhënat e popullsisë shqiptare dhe që ka arritur ta nxjerrë në 3.1 milion banor, nëse zgaboj? CIA amerikane publikon statistikat, librin statistikor që quhet Factbook. Për të gjitha vendet e botës, e kuptohet të ndërtohet Shqipëria me dhëna, jo thjesht vetëm për popullsinë, po ka gjithë të dhënat ekonomike, popullsisë, të politike, etjera, etjera. Pra, ndër të tjera, ka bërë dhe vlerësimin e popullsisë në banuese në Shqipëri, CIA nuk bazohet në shifrën që jep Instati, sepse Instati, vlerësimi Instatit për fillim në vitit 23 për shon, ishte 2.76 milion banorë këtu në Shqipëri, pra para se të fillon të censi. Ndërsa CIA këtë e vlerëson në 3.1 milion banorë. Dhe, si që tash, nuk merë për bazë shifrën e Instatit, po merë për bazë të dhëna të ndryshme, të botuar nga institucionet ndryshme ndërkombëtare statistikore, si dhe nga Banka Botërore dhe FMN-ja, dhe bën një, si thua, një përmbledhje të parafort dhe ka arritur në këtë shifrën 3.1 milion banor. Po, kemi i tabelën në fakt. Nësa Instati, vlerësimin e vetë statistikor, pra jo censin, se censin është i numërosh një për një njerëzit, po vlerësimin e parafort statistikor, e bazon në censin e bërë në 2011 dhe çdo vit shton lindjet, zbret vdekjet, shton imigrimet, pra ardhjet e migrantëve këtu në Shqipëri, largimin e banorëve të tushëm në imigracion, dhe të gjitha këto janë me parafërsi dhe prandaj e bërë censin një herë në 10 vjet në mënyrë që këto shifra të precizohen. Po, atëherë, më bën përshtypje, për shembull, tek e kemi dhe të lutem pak atë tabelën që kemi regjia, CIA thot 3.100.000 janë në Shqipëri, 1.550.000 janë në emigracion, Instati thot janë 1.890.000, ja kjo është, ndërsa Eduard Zaloshja, pra ju, në sondajët tua thoni që në emigracion janë 2 milion, ka një diferencë mes CIA-s dhe Instatit, ku i grumbullon CIA këto në emigracion, që kanë zirë numri 1.550.000? Shifra, si që thash, CIA nuk ka për të njerëzit e saj këtu në Shqipëri numërojnë sa njerëz janë, kuptohet. Por, ka të dhëna, sepse, për shumë, Eurobarometri raporton sa shtetas shqiptar janë në emigracion në Bashkimin Evropian, vjena. Censusi Amerikan matë se sa shtetas shqiptar janë në emigrim në Amerikë. E me radhë, pra duke të grumbulluar gjithë të dhënë, ata kanë arritur të ka jo shifra 1.550.000. Dhe duke zbritur nga 4.650.000, që është një shifrë fikse kjo, se janë njerëz të regjistruar në gjendjen civile në shtetin shqiptar, pra duke bërë këtë zbritje, me ndonë, kanë ardhur të ky konkluzioni që këtu duhet jenë 3.1 milion. Por, si që thash, ata nuk është se kanë bërë studim të mjefill të tyri, në analisët të tyre. Thjesht, analisët e CIA-s kanë grumbulluar shifrat që publikohen nga institucionet ndryshme ndërkombëtare dhe kanë arritur një konkluzion që gjithsej nga 4.65 milion shtetas shqiptar, 1.55 milion janë në emigracion. Kështu që mbetet që këtu të jenë 3.1 milion. Ndërsa, Instati, e shpjegova pak më parë, Instati llogarit lindjet, vdekjet çdo vit sa largon imigracion, sa është imigracioni, pra kthimi i emigrantëve në vend, dhe bën një llogaritje të parafort, dhe pastaj një herë në 10 vjet e ka dhe detyrë me ligj. Bën censin që është numërimi një për një në çdo familje shqiptare, se sa njerëz janë këtu, dhëna tjera kuptohet, mosha, gjinia, të dhënat ekonomike të familjes e tjera. Po, numëri sa ditë dhe jetë dhe në kur dali në qeshorë, me fjallë. Unë kam bërë sondazh vjetë, në bazë zjedheve, dhe
ajo më shërbeu për të bërë një logaritje të thjesht që 68.3% më rezultuan që kishin marrë pjesë në zgjedhjet e 14 majit vjet, ndërkohë që ky 68.3% korespondonte me 1.4 milion zgjedhës që morën pjesë që u regjistruan në KQZ. Pra, duke bërë këtë logaritje, unë dole të këshifra, me qënë se vetëm 68.3% kishin marrë pjesë, dole të këshifra 2.050.000 që kanë qënë këtu, pra 1.400.000 kanë votuar dhe 650.000 nuk kanë votuar. Pastaj duke ditur raportin midis të rriturve dhe adoleshentëve dhe fëmijëve, nga 2.05 milion, shkoi të shifra 2.65 milion, si pas llogaritjeve të mia, si pas sondazhit tim, që kanë qënë në shtator këtu në Shqipëri. Në tëtor është bërë censi, censi kuptohet dohet më i sakt, edhe se sondazhi im, edhe se llogaritja e vet e përafër që bën instati çdo vit në bazë të lindjeve, vdekjeve, migrimeve, emigrimeve, dhe bëhet edhe më sakt edhe se CIA, sepse siç thashë CIA nuk është se ka dërguar njerëz këtu që të anketojnë, po thjesht bazohet në një mesatar të numrave që japin institucionet ndërkombëtare në lidhje me migracionin shqiptar. Gjithsesi, sa mund tjetë, për shumë, ju jeni një ekspert i statistikave, marzhi, le të themi, i gabimit edhe i instat, përsa i përket shqiptarve që jetojnë jashtë, se jo të gjithë për shumë që jetojnë jashtë mund tjenë me dokumentacion, duke unisë nga fakti se ne ende nuk kemi edhe një regjistër për diasporën, në? Edhe instati, edhe unë, ne bazoni, marim, si pik fillestare, marim që 4.65 milion, kjo është shifër fikse, do nuk sket nga lëvizmë. Sepse janë gjendje civile të regjistruar. Janë të regjistruar. Kush lind regjistrohet në gjendje civile, kush vdes që regjistrohet nga gjendje civile. 4.65 milion kanë qenë në fund vitit, 4.65 milion shtetas në regjistrin e gjendjes civile. Dhe instanti, thash, e bazon në shifrat për afta të brëndshme, derisa të bëjë censi. CIA e bazon në shifra të publikuar jashtë rreth emigracionit pa e ditur se sa ka brënda, por bën diferencën. Nga 4.65 milion në gjendje civile, minus ato shifrën që ka 1.55 milion jashtë. Dhe unë e kam nisur nga të dhënat të brëndshme, sepse unë nuk kam mundësi do të bëj sondazh jashtë Shqipërisë. Pra, por dhe unë ndjek po të njëjtin parim. Kam llogaritur që 2.65 milion janë këtu. Nga 4.65 milion që janë gjithsej shtetas, kam zbritur 2.65 milion, në del shifra 2 milion. E qartë. Zalosh, ndalim pak në zhvillimet politike në vënd, si e pat në gjykimin tuaj, tryezën që Kryeministri Rama ju përgjigjen dhe kryetarët e opozitës. Kjo është për herë të parë që kryetarët e bashkive të djatha janë ullur në tryezë me homologët e tyre, se shpesh pas viteve 90 ne madje Mosgaboj, deri dje kemi pasur edhe dy, le themi, dy kryetar shoqatash të bashkive. Pa, pra, sot kemi një, po deri dje kemi pasur dy. Ka dy interpretime dhe fakt të dyja mund të kenë vlerë, se ne tamam se dim çka pasur në kokë Rama kur i ka ftuar dhe se dim tamam çka kanë pasur në kokë ata që shkuan. Po një interpretim është që kjo vajtje këtyre pesë bashkiarëve të bashkive të vogla opozitare, mund t'jetë një shenjë për një marrëveshje në lidhje me zbutjen e klimës parlamentare, me komisionet e timore në parlament, me komisionet zgjedhore, që është komisionet më rëndësishëm që kanë ngelur pezu. Pra, dhe mund t'jetë kjo. Pra, ju thoni kanë shkuar me leje atje? Mund t'jetë indikacion që mund t'ketë ndodhur kështu. Por është edhe interpretimi tjetër që dhe kjo që ndronë, pra nuk mund të thuash është o e bardo e zez situata. Mund tjetë diçka në mes. Pra, interpretimi tjetër është që këto janë bashki shumë të vogla, nuk kanë fuqi financiare për të mbledhur fonde, dhe janë krejtësisht të varë në 85% të bugjetit tyre varë nga pagesat që bën bugjeti shtetit, qëndrorë. Dhe si të është nga nevoja për të thitur ca fonde nga qeveria qëndrore, kuptohet mund të kenë shkuar edhe me kokë tyre, pra pa marr leje nga Berisha. Por, si thash,
nuk mund të futemi dot në kokën e Ramës, çka ka menduar kur i ka ftuar, nuk mund të futemi në kokën e këtyre pesë kur bashkëjarëve kur shkuan. Mund të jenë të dyja këto dhe të dyja janë, si thua, probable. Duket sikur ka një marrëveshje në nën Rogoz mes majorancës dhe grupit të ri themelimit, duke u nisur nga fakti se okay, është dhënë një farë dakordësie për dy komisione hetimore dhe tashmë po diskutohet reforma zgjedhore. Vetë fakti që kryetarja e parlamentit është shtakuar me kryetarët e grupit parlamentar dhe si përfaqësuesi i PD-s në atë takim ka qenë gazetmen Bardhi, është tregues se diçka po bisedohet, diçka po punohet. Po shofim kur t'i dali ty mi Barda për e zi. Ndërko, Zaleosha, duket një opozit, edhe pse shpesh ata thonë që jemi të bashkuar, duket si kur janë logoret e tyre. Kemi rithemelimin në një anë, Partinë e Lirisë dhe Ilirmetës në anën tjetër i cili ka nisur fushatën për shikohet i vetëm, dhe Zotin Basha. Tani, pjesa më e madhe opozitës, të paktën zyrtarisht, është grupuar tek federata opozitare. Pra, zyrtarisht edhe LSI-a është pjesa saj federate. Pra, është rithemelimi, LSI-a ose Partia Lirisë, duhet tani, edhe disa partit tjera të vogla. Kështu që mund të thua që pjesa më e madhe zyrtarisht është pallur një federatë e kanë firmosur gjithë ta drejtuesit e këtyre partive me fjalë. Ndërsa, diçka që është më së qartë është që PD-ja e Vulës ose PD-ja e Bashës, se ndoshta Vula nuk shkon mirë si fjalë, është e qartë azi kundër kësaj federatë dhe duket që e kanë ndarë mendjen do i shkojë deri në fund të betejës ligjore për çështjen e Vulës, partis, dhe do i shkojë deri në fund pastaj edhe garimit në vete. Por ka ngelur një parti e vogël me aktualisht në parlament ka vetëm 8 deputet. Te rithemelimin në gjykimin tuaj, shikoni le të themi një ngritje të Gazmend Bardhit apo aty njeriu dominant është Berisha? Dgjoj, te rithemelimi është Berisha i pari, janë një 20 apo 50 vende bosh, pastaj mund diskutohet. Jo Gazbardi, jo Flamur Noka, jo tjetër, jo tjetër. Kështu që nuk ja vlen fare diskutohet për atë. E qartë. Zaloqa, unë të falenderoj për kohën, do të jemi dhe herë tjera. Ditë mbarë dhe falenderit. Kënaqësi. Ishim me ekspertin e statistikave dhe sondazheve, zotin Eduard Zaloqa. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, qëndrojmë ne, kthehemi më njëherë pas pak me tjera zhvillime në Koreale.